Ega, gărțit bucură una și. Gărda! Că-i bă, o, o, cu de sabur, cu o, ce-a bări? Ti ești în bun tău de atâta eu, ceuna. Tu punu, tu mar mea tău, ceuna, ce ca-n domn me bă. Avaș, avaș, tu i bă, ti duke me ndu și păi bă, mira tău și păi bă, avaș, avaș, tu i bă, avaș, avaș. Vetëm kur vjen një moment shumë vjen një moment edhe ariu, ariu të vjet te vendi punës edhe hey, përshëndetje. Prit, më duk ka trupi perfektu më lajë. Rizat qona, mersa vini të këtë video re, okej. Okay. Sot kena me sill një video që kam kopa e bo, po dë shofi momentet më super që si keni pasir. Momentet më dhja ratë, momentet më të habitshme, momentet më qudishme, momentet më që do ju heqin tronin, do ju heqin momentet më funny, super Saiyan, Godzilla. Nuk është nga lidhje me këto, po që do shofim momentet më cool, momentet që janë kap perfect timing, janë kap në momentin e dur në kamera, kështu që le të vazhdojmë të shofim bom si pa. Ok, pra se me vazhdu këtë do ju thosha boni like, subscribe, shtypini dhe zilin qofë se doni mos i kjo video dhe bëjni share kësaj videos të shok këtu i se u lolla të fol, jo prit. Nuk do të me thonë lolla të fol që tani, se sepse sa ka mis video. Sa kam një zvidin edhe që të thush që ta një ullolla, ndu është qikë si pavë, shu që ure isha mirë ati unë, isha mirë fare ati, por që imagino që una ta bëj nëjtë ditë e vidion, tjetë kamera këtu e ta bëj vidion atje. Për që video mund të bëj? Nuk e ti komentoni unë që se dhe doni nëjtë video që të bëj unë nëjtë challenge me vajna, ku ta di unë vetëm komentoni. Edhe le të vazhdojmë me këto sfidat. Jo me këto sfidat, me këto gjonat e kapura, me këto gjonat e çuditshme të kapura në për kamera. Çuna se më keni thënë mos i ndaloni shumë, mos i ndaloj shumë videon sepse du me pa, po do ndaloj sepse duhet me komentu në atë moment, kështu që okej, këtu jena me i supermarket. Ai shkreti sa gjunaf për zotin mira. Tëra, të po kjo që të bërë, është një policë më duket. Hëtë shofi qik, hëtë shofi qik. Raj, shkreti, u fut në bajt ati, ua përzojnë, shi si është bërë në bajt. Ua përzojnë, tjetë drasa në atë pik, o qëna tjetë drasa në atë pik që sa qëko është ti të biri, nuk e ditë dhe më thënë, në fati me i kjeshë në bëtë. Okej, shtyje, uëpë. Qa pallë, si është futë si Super Mario të ato vrimat. Të ato e shile. Që pati? Që është e mace? Ka frik nga mace, a seriosisht. Ka frik nga mace, e shkreta gjuna. I bita e shtu la? Po këtu që bërë? Ishte të ndikë policia atë. Këtu kena dy rakun. Një rakun dhe i mace. Okej, mace e goditi. Shumë mirë e boni. Okej, që të bërë të? Po... Shkoj prap këj. Ega, gërtit bukurë që në shi. Gërda! Perfekt! Headshot i level 150. Që të bëjë këtë shi? Po vendosa të gjëmë të si për që është. Êshtë nga ato që majnë qëpin dhe golfit, nduket? Dhe rënë gjithë, ha, sa gjuna. E, shkreti sa gjuna. Që është e? U, është birë, qëna, është birë, pra ne i është hapa shumë, këtëllaj. Unë se parë me shpëse po i binde me qekish birë, se është fuqi birë e madhe. Okej, po këtu që të nëllaj, kemi këtë qunin që po përqafo këtë gocën. Kjo goca jebi si për dhe, opa, theo qafën quni, i ku quni. E shovim dhe jërë. O, quni, fiu. Ok, këtu kemi një njënin telefon.
O, ukna sheni. O, mega për zot. Me tarë sheni janë shumë për zot ta kapshta. Ok, po, o, o, kujdeso bur. O, ç'a bëri? Si e mori trash beci se marr vesh. Shifeni çiko çuno. Ishte turnej këtu. Edhe i futi turbo tash. Sheshi e çuno, shisa shpejt. Ma është i tret, Ok, për këtu që kemi? Që ishte? A, u rëzua, ja, nuk e di pëse se dha më mene kur u rëzua. O, që u bë? Quna u fut tjetri me vjedh këtë banka ku di unë që është shet diamante ku da dhe që varës e tjerë u fut tjetri me vjedh sa di është e me nëzirë arme në quna i ka ra arma shi i ka ra arma quna dhe e mori kjo shicë e shifë një dhe jërë shifë, vjedh tjetri këtu bët gati me nëzirë armen vup dhe i bje ose ua quna edhe e fut vrapit pasen nga frika e merë kjo gruja këtë armen. Ua për zotin, i ran dhe tutat më. Ua i ran tutat të quna, o quna duhet me pa dhe jërë, shifin i dhe jërë quna. Shifin i me vëmën dhe jërë quna, për kërë. Vje këtu si bobaj, opa, zirë armen, va, arma, opa, i bjerë arma, u, mërë arma, u, duhet me kap, u, së kap kam dhëtë, i a fut i vrapin. Qa pala për zotin o quna, hy tjetëri dhe botërat fail. O, i shkreti sa gjyna. O, i shkreti sa gjinaf. Po këto. Ok, kemi këtë burin. Kena i qunë tu. Këj quni i shkoj me i bushet me lullë ndorë. Edhe po i thosht e... Do i këtë thënë të dua dhe kjo vajza bëndë gjasë. Sikur ishte kokër palë. Sikur ishte këshu. Që nuk shifte. Sikur ishte qore. Edhe që të ndodhi? Këj quni tjetër. Vajti i vodhi diçka asaj. Edhe kjo të ashtë i thot, aman të lutëm dimo. Edhe kjo të ashtë i... Për qëna, bërë i gjasë më si kërë është të katë. Shifin i qikë të qëna. Kër i kërkëli kjo të ashtë i bërë i gjasë më si kërë është të katë. Oh, uja ka fut për... Qa bërë kjo? Qa bërë? Qa bërë? Qa bërë? I shkreti... Po kër i vi, kër i jebë motorit... Kjo këtu dhe më thënë, a kjo këtu, a kjo këtu nuk e di, kjo këtu besoj. Kjo këtu është me i dhenë gaz, edhe i shkriti në vënd që ta lëshoj i fare, ose mos t'i japi më gaz, e është t'u i dhenë, edhe pra ndaj i përdojnë motori ashtu. O, a mi e ke përzotim. Që të bëhet të? Për prejtë kjoj burri këtë drasa, ta më pasaj? O, që bë, u i raj i cep drasa ati më. O, sa gjina. O, i vajti drasa ati, o quna, i vajti drasa, e kapi atër mute, e kapi, do më thënë, e kapi, nuk e di, do më thënë, ti është të punu aty për qefin tatë, ti është për qefin tatë aty, jo për qefin, nga halë i e të punu, se si të punu për nga qefi, për që ti është në punë të ndë aty, o quna, tu punu, tu marrë me ato gjonat që kanë dhonë me bo, Avash tu i bo ti, duke me ndu që po i bo mirë ato që po bo, avash tu i bo, avash, vetëm kër vje një moment shumë, vje një moment edhe a riu të vje të vëndi punës edhe të inspektose si po e bo punën, vje a riu dhe thot që se ke bo mirë punën në blakë, shu që shifë edhe jërë, edhe ja fut vrapit a riu pësaj, jo, nuk ja fut vrapit, ikën normal, veç i shef jërë edhe ikën prapë. Edhe këta jefusin vrapit pas e të quna. Me tarë dhe arju në puna shumë se di... O, e theu të rindë. O, e shkreta. Gjyna. I hyni zogu brëndë. I hyni plumbi brëndë. Dhe rëse qike. Unë e di që si shte pulla e. Mamin e vete ka zënë gjumi. Dhe këtë zënë gjumi duke mundu këtë bebin me vunë gjumë dhe këtë bebi është që dhe po mërëm një punë të mami.
Ok, ça do ndodhi këtu? Jemi me dy Nacho, e kalun kët gardin kështu. Tre Nacho, vje polici. Uop! Më thashtë edhe polici do kalun të sipër si Nacho, për polici hyri direkt, do më thënë, nuk pyti fare për atë barrierën e bardh aty, qa është e. Hyni mrena, dhe pum, pao, pëpë. Ok? Këtë kena pamë duke të, oh! I ran kokë, o sa gjinoa, ka ra me kokë. Ja, shifje dhe qëna si bje me kokë. Wow! Aj, shkreti sa gjinoa, gjinoa. Vje shumë kesh për ty, o plak. Vje shumë gjinoa, na për ty, oh, bo, ra, shkreti, ra. Sa gjuna për zotin o Nacho. Edhe këte kena pa, edhe këte kena pa. Gjona është përsi duke për që kjo video me momentet më crazy në botë që janë kapë në kamera. Në qofë se do një mësi kjo video, kam thënë, boni like, subscribe, shtypin e zilin edhe boni share videos të shok, shoqet, tezet, dajat, halat, kushrin, kushrirat, qatë keni në fise, qatë keni në lagje, boni gjithë share edhe... që të arrim sa më shumë subscriber sa këtë vit, pa marru vit i ri, të arbëjmë sa më shumë subscriber sa, që është boni subscribe, ta shkatrojmë botonin subscribe këshu, është buton, jeli asë spela të regoj, doja të regoj të video e tjetër në film si ta shkatrojmë botonin subscribe. Oke, që në shpesej të këtë përqyri pra kjo video, në qësë i doni më si kjo video ju thash qatë boni, dhe shihemi në video në tjetër.